Hadithi numër 33. Nga Ebu Hurere radiallahu anhu përcillet se i dërguari Allahut i ka përcillet fjalet e Zotit dhe kryuasit të ti të fuqishmit dhe të madhërishmit. Një robi Allahut bëri një mëkat dhe tha: O Zoti im, ma fal mëkatin. I lartë madhëruar i tha: Robi im ka bërë një mëkat duke e ditur se Zoti ti i fal mëkatet, por edhe dënon për ta. Robi përsëri ka bërë një mëkat dhe ka thënë: O Zot, ma fal mëkatin. I lartë madhëruar i tha: Robi im ka bërë një mëkat dhe ka ditur se Zoti ti fal dhe dënon. Robi bëri edhe një mëkat dhe përsëri tha: O Zot, ma fal mëkatin. Dhe i lartë madhëruar i tha: Robi im e ka bërë mëkatin duke e ditur se Zoti ti fal dhe dënon për mëkatet. Bët ç'të duash, unë të kam falë.